dhe kemi thënë 100% të aksioneve. Objekti i kësaj kompanie, ndër të tjera, ishte dhe ofrimi i shërbimeve për administratorët e pallateve, e bashkëpronësisë. Thënë më thjesht për qytetarët, kjo kompani do të bënte menaxhimin dhe trajnimin e administratorëve të pallateve, apo më sakt, e patronazhistëve të pallateve. Pikërisht, kur kreu i 5D, Erjon Veliaj, nisit projektonte dhe promovonte iden e nevojës për administrimin e pallateve, çuditërisht krijohet edhe kompania Domus Nostra, e cila, në kulmin e kësaj fushate sensibilizuese për këtë nevojë, licencohet me vetë firmën e kreut të 5D, Erjon Veliaj. Deri këtu thjesht mund të lindë dyshimi për favorizim të këtij subjekti, i cili nuk deklaroi kur bilancet në QKB dhe në prill të vitit 2019 pezullon aktivitetin. Por, grupi ekspertëve pranë Partisë Demokratike ka investiguar edhe më tej. Sipas deklaratave të pasurisë të subjektit Plaren Dreca, të cilat janë publike dhe mund t'i aksesoj kushdo në faqen Open Spending Albania, në deklaratën e pasurisë së vitit 2016, Plaren Dreca nuk deklaron aksionet e zotruara në këtë kompani. E njëjta situatë ndodh edhe për deklaratat e viteve 2017 dhe deklaratën e vitit 2018. Situata ndryshon në deklaratën e pasurisë para fillimit detyrës së re si sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme në vitin 2019, ku Plaren Dreca, sipas dokumentit në ekran, i deklaron aksionet e kompanisë Domus Nostra duke sqaruar se tashmë subjekti ka pezulluar aktivitetin. Fsheja e pasurisë është shkelje flagrante e ligjit. Fsheja e pasurisë është vepër penale, për të cilën sot dhe jo nesër, kolegët e Erjonit në SPAK duhet të tërheqin urgjentisht deklaratat e pasurisë së subjektit Plaren Dreca pranë ILDKP-KI. SPAK duhet administroj dokumentacionin e dorëzuar për regjistrimin e subjektit Domus Nostra pranë Qendrës Kombëtare të Biznesit dhe pavonuar duhet i dërgoj Kuvendit Shqipërisë kërkesën për heqjen e imunitetit dhe mandatit të ushtarit të mirë Plaren Dreca. E në përfundim sa i deklarate, kam një pyetje publike për vetë Plaren Drecën. Çfarë të kujton prona me numër pasurie 523 e regjistruar në jalë të Vlorës? I bëj sërish shirje publike kolegve të Erjonit në SPAK, që për te poshtrimit dhe diskreditimit publik që u ka bërë kreu i 5D-s, të gjejnë kurajon për zbatuar ligjin duke quar para drejtësisë cilindo zyrtar me apo pa imunitet politik, i cili ka shkelur ligjin dhe ka abuzuar me pushtetin. Koha e përdorimit drejtësisë si armë kundër opozitës duhet të marrë fund. Ju faleminderit.